Lusë Allahun t'jeni mirë. Djetarët thonë se mëkati I parë I ngjan kafshatës së parë, e cila nuk ta largon urinë, por ta bën më të shishëm ushqimin. Ka njerëz të cilët mendojnë se bërja e një gjunahu apo bërja e një mëkati nuk do të çojë ty në bërjen e mëkateve të tjera apo në bërjen e mëkateve të mëdha. Me mendimin se po bëjmë një mëkat të vogël, njeriu rrezikon për të përfunduar tek mëkati I madh. Andaj të nderuar vëllezër dhe motra, ruajeni veten tuaj nga çdo mëkat. Bëni përpjekjet për të qëndruar larg të keqes dhe luteni Zotin që të jeni prej njerëzve të devotshëm. Allahu na ruaj të gjithëve nga mëkatet dhe na bëft prej atyre njerëzve të cilët nëse bien në mëkat, pendohen dhe kthehen tek Allahu. Allahu ju ruajt, Allahu ju bekoft.